Slavo Partizan të divizionit të 22 të ashtu quajtërës Ushtria Nacional Çlirimtare e Jugoslavis më 28 qërshor të vitit 1944 me një grup prej rreth 600 veta të mobilizuar nga Toplica, Vranja e Leskovci ja kishin msyr Gollakut duke sulmuar në drejtim të Veleglavës dhe Kikës për të deportuar në drejtim të Gjilanit. Ishte sulmi i parë ndërsa Hasan në luftëtar të mbrojtjes kombëtare shqiptare me moral të pashembullt në mbrojtje të trojeve etnike. Të dhënat historike argumentojnë se forcat e brigadës së 13 të divizionit të 22 serb kishin pasur humbje për mbamendje e që kishte rezultuar me 200 të vrarë dhe 131 të zëndrobër. Ndërsa nga radhët e forcave të mbrojtjes kombëtare shqiptare, pavdeksin e kishin fituar 17 vullnetar dhe 2 epror ushtarak, kurse pas fitores në Veleglav ushtua vigilenca me që pritej sulmi radhës nga forcat slavo-partizane. Kolegu Gjevdet Kalaba më 2010 realizoi intervist me Idris Hajdari 93 vjeç, pjesëmarrës i sfidave të mbrojtjes së kufirit të lindjes nga sulmet slavo-komuniste partizane. Një ditë, për ditëve, ishin hinë në tonë në rapunka, ka jo politika në tonë. A, mullë, shku në kështë i të kretë, në jetë në bonë zohishë, hargja po veni. Ramadan Beznica, sa dule kesa, vesh në imi mbetë, ajo ku një ule Beznica, të kështë i me një vaqë. A një bërë, mullë, o një së nga në. Ku i me dalën, ka një delë, atë dhe orë ishë një konë, ka një dhe dhe satari, një konë afer për në Berlinik vërë. Edhe, i më hypo të njoni, po i këtë, a, hajdi se që konë tonë me orë bre, hajdi këtë tonë. Kura i shka ishë si u hesi, i në këtë ishte sot, bësë njoni, sot në e zonë këtë bre këtu, kur dhullën bre këtë, presën ata që ma poshë, që të dhe na për tyhëtë, Sunt de parte, mă mut medare de tona. Era mine par prune, ce bumbar. Scum. Scum ce plune ne par de rovina. Ca era un tepul. Hala po bosa ba. Nise medare ta cana. Na cater vet. Ești mi unul baba, se dia. Eu doua de chis. Edhe ne erau cătite sinina. Dar rovina tu. Kër për të marru. Edhe, kër bon me dorë, në 5 pushë me një gërë, me një plokë aty, ata e kësin ku më këdhe me dorë, ma këtë janë s'ke i levo krivë në prejë, dhe thënë ke njoni. Dhe të një përmasë kër me dorë, në hipë të në bëgë. Ka shku në bëgë, dhe të të më bërëm batën, dhe të se dugojë të poshë në hië, një me hava dhe po. A, njone që poshë për vikët, ka për shkojnë bre. Thëmë që shithuar, bre, kësaj lugoj, ku bje, kësaj lugoj, bre. A i, një, e sa i bjeron të karakjevës atë. Tha bje të tonë të mundin të kupit. A, i kom vikot në kupit, bre. A, të tonë të mundin të kupit, a të jonë të ra. E ra në të kusë, krisja që pak. Ku pishomi në basel, e renë për shkojnë shkajnë bërta, u babaj komunistë. Ja këmë njëtë një gjurë për bukullërkë. Edhe, rokën drejtë në dorë që bukatë. Një vërëzhej për pjesë, dhejtë të sanitë të dërtë. Thëmë, këtë i këshirë me qërësi shabë bojnë me bukullërkë. Ndullën se kresin heqë, sa vezni i këta. Ma sa të guzurë me këtë bukatë heqë. Ma këtë donë të kejë, ma si ka përshinë. A ma të në pëmoshë, a ma të në pëmoshë. Thëmë, vëllohaj, na nuk do me bukatë, jëmë pa bjesë. Unë e zderë me shokë me. Për e thëmë, ndojnë që në kondarë, një kushë, a unë e me dhe shokë të. Te portaj me telefonë, kanë po telefonë, bukaj. Pritë e te kamar i tërbati, te më kështë në zonë, në të tëmë. Ta në kërë tonë, i zunën në gjallë, ka këllë dhudë dhe rëgë që i të shenë konën, që i kanë po mësëve. Një komandant të kërët me pishtore në këvita, i vërati, i bukarit.
Narratori, imami Gjemush Biçku, ndonë se i ri në mosh, si kur gjithë këtë histori të trisht me plot krenari për mbrojtje të adheut e kishte mësuar, ngulitur në mendje, por edhe shkruar për të mos të harruar nga historia orale, nga goja në vesh, dhe grumbullimi i materialeve sa do pak të shkruara edhe nga personalitete tjera. Pare tanë, bashkëvendasit e mi, shqiptarët nga shumë troje, ata ishin, si pas mendimit tem, pararendësit e liris, ata ishin dëshmoret e parë, të mahershëm, këti atë dhejo, unë gjithmonë, gjdo herë, gjdo ditë, jo më rritë me fjalet e njerëzve të e përmen luftën e Kikës. Jo më rritë duke ndëgju betejen luftën e Veleglaves. Dhe me 28 qërshort, vitit 1924, ajo ishte si fillim kundra okupatorit, por u përgatitën më shumë nga gjitha anët e Kosovës, por edhe nga Shqipëria ka pas pjesëmarrës në këtë luftë. Edhe vje shumë keq deri vitet e 90-ta të shekullit kaluar. Nuk është përmend shumë, nuk kanë guxu me fol lirë shumë si tash të shumë. Nuk kanë shkru shumë, nuk ju kanë këndu kësaj beteje, kësaj lufte shumë. Nuk kanë shkru vjersha poezi as pak. Pas viteve të 90-ta, e po e thëm tash edhe pas shlirimit që 20 vite, nuk na ka ndalë as kosh, që ne të miremi, po e thëm paka shumë, me ata trima, me ata herënj, me ata dëshmor, që nuk janë të paket afer 100, e që shumicës nuk i diet as varrin ku e kanë, po edhe këtyne që ka ja di më varrin që janë pak, nuk i kanë varët e reguluara si dohet, nuk i kemi rujtë si dohet. Unë mendoj zbashku me qeverin, zbashku me komunen, zbashku me institutin e historisë, zbashku me shkencëtarët që miren shumë aholësisht dhe që janë thirën, që të miren ma shumë me këtë luft të harrume nga një pjesë, po thëmë, e njerëzve tanë, pak të mendojnë ma mirë, ma holë, ma gjatë, që ta shpalosin historinë e kalume të kësaj betejë ose kësaj lufte, tash e 77 vite. Cilet janë ata që pas 77 vjetë të betejave të zhvilluara në kufirin lindor më së miri mund t'ja heqin pluhurin e arresës dhe rifreskuar kujtesen për këto ngjarje historike pak të përfolura e shkruara si pasoj e sistemit slavo-komunisto-monist-titist. Ata janë fëmijët e dikurshëm të dëshmorëve të luftrave të kufirit lindor, tash burra të shtyrë në mosh, të cilat flasin për sfidat e familjarëve të tyre. E para kur ka kërsit, o zonë baba jem po o dalë, në përfiri o dalë. E dyta kur arë, disa luft, jemi konë ratë krejtë ka 12 ora kërso, natës. Ka firë po Trogjeri, pi 40 vjetë, 60 vjetë, me dalë të 15 vjetë, me dalë të gjamija. E baba jam e murë pushkën, e fishekët, si kemera të uqu, edhe dula që edhe mo. Sa vjetë që e konë që e banë menë këtë moment? Jënë kënë një 10 vjetë që të parëna, pa. Edhe shkoj baba jem, jënë shku krejtë, jo është baba jem, po të gjithë. E ka krisë lupta natën, krisi, sa balë kërë dullum, gjithë po vjenë ushtime të poshtë. Unë e majmën. Babë në tremu si baba, në malët e malët, së kom pasë këmë qutë, së kom pasë të shpyrë. Për që e majnë menajë në kardinë një, për atë të viqë. O vëra, në ndogëm në agenë tremu, pa, në për një, nga ta nga të kërë dhe bineshë. A fishë i bishkujë që edhe e vëra.
Edhe Europa e ka vënë shumë për para. Se dy lufta e mbunë kitë. Lufta para dhe mdama. Mdama një mdama shumë, para më pak. Gjatë Ramadanit, edhe pse vuajtjet ja kanë rënduar shëndetin, me kujtesë të kthjellët ai gjen forcë për ta lehtësuar shpirtin, duke dëshmuar për të atin e vrarë në mbrojtje të vatanit nga vija kufitare. E kanë prupë pikit kësë e kanë prupë dhe sfija, krej gjak, aja së mirë kësë pisu në të kurë nëshë. Krej gjinoz e gjak, lomë krej, se e kanë lomë në vasat, jo me pushkë. Prima e zbeleglohë që ka gjubëm në vasat, ka gjenë kardi, babën tem, edhe dy ushtarë, edhe këtë pësitët. Muhosit e kanë vartë, muhosit një gjallë, këta e më ratë. Këtë 10 vjetë që nuk amin i venë. Inshallah, Allah, nuk ka rrotë, inshallah, kur? Se kanë në jetë bre, kanë në jetë bre. I në rritë, jetima i në rritë në përdu të fuja, hajde e e. Ka mos i në shku, në boqarë. Sfidat e lirisë dhe gjaku i derdhur bën që edhe niprit të dëshmorëve të kenë të njohur rezistencën e forcave ushtarake dhe vullnetare kombëtare shqiptare të para 77 vjetëve. Këtu pra dhe gjithemi në pozicioni ku është ku ka qenë topi i ushtarëve të balit kombëtar të ushtarëve të Mollaj Idriz Gjilanit. Gropët e vogla kanë qenë kanaret ku janë barë të predat e topit, ashtë të gjujtë në drejtim të barës serbe qatit Marovët, ku edhe përshijet edhe kisha sot e Marovët së atje, qatit sërbë. Do më thonë, prej këtu ashtë të brojt kufiri shqiptaro-shqiptar, ku ka marrë pjesë jo vetë nga Hokoshtas, po ka marrë pjesë në këtë lutë nga gjitha trevat shqiptare, qotë Shqipëri, Maqedoni, Kosovë, Preshevë, Medvegjë, Bjanovcë, e gjithatë të është qiptare. Dhembja dhe krenaria gërshetoheshin tek familjarë të cilët kishin marrë lajmin për vrasjet dhe plagosjet e djemve të lirisë, të cilët kauze kishin mbrojtjen e kufirit nga slavokomunistët e Titos. Ndonë se ishte fëmijë në moshë, të re Tahir Latifi thot se derisa të jetë në jetë, nuk do të harroj takimin me të atin e plagosur rënd. Gjyshja jeme mur, tha dhe shkojmë se gjalli më ka vratha, më kitë kënë luft. Atër une shkoj, vëtë që rëmë kapi për dore. Sa vjeqë ke qenë? E po, 6 vjeqë qëtë. 6 vjeqë, më kapi për dore, shkolla që të u konë center, shkolla. Edhe hinëm shkollë, edhe shkollë, kur shkoj, ratë krevet, me kom ke gjishlikurën, e birë jam, tha, nona, tha, ta boj, tha, halal, tha, që më kevran lufta, edhe janë nisi po kanë, une e s'ke njova, edhe ne e te pak, edhe qashtu atë u konë. Për të mos simbuluar pluri harresës, kronist, se cili në formën e ti kishte mbajtur në kujtesë në gjarit historike të ruajtjes së kufirit lindor. Kontributi i Hokoshtit ka qenë ndoshta më i vogël në krahasim me të tjerët që kanë marrë pjesë. Nuk e besoj që ka një fshat apo një qytet i Kosovës, po edhe jashtë trojeve të sotme të Kosovës që nuk ka marrë pjesë në këtë luftë. Sepse thash është betejë më e madhe ku kanë qenë të koncentruar mira forca edhe nga pala shqiptare, po edhe nga pala serbe. Kështu që Hokoshtet nuk kanë në asnjë variant nuk kanë mund ta bëjnë vetë këtë pa ndihmën e të gjithë shqiptarëve të etur për çlirimin e këtyre trojeve. Xhaxhaji im Xhelel Biçku, ai ka qenë pjesëmarrës i luftës Kikës. Edhe në atë stikamin atje nalt, ku e kemi vizituar disa herë, që ato vendi i di shumë mirë, Veleglave dhe Kik, që është edhe një nalësi mbi detare, 1154 metra, edhe që ende sot dihen ato bunkera, ato vende të atyre luftimeve, on thashe një për bërgjë se në atë vend Haxha jem, Haxhi Xhela,
i teti u dal i gjall, kurse 7 hagoshtas, plus edhe me tjerë shumë, kanë me të vrarate. Ne i dim edhe emrat e atyre, i dim edhe moshën e atyre, edhe unë e kam një përbërgjë, po thëm, sa do pak, që të mbledh shënimet, të mbledh nga shumë autor që kanë, janë marë paka shumë e këtë luft, të mbledh librat e autorve të ndryshëm, si kurse kam dorë librin e Moderris Haki Efendiu, që dhe kë ka qenë një prej luftetarve aty që ka marë pjesë. Pastaj, kom autor të ndryshëm, është Dr. Muhammed Piraku, që i ka kushtu një liber, më thonë, shumë voliminoz herojt Mollaj Idris Gjilani, që dhe ky ka qenë 6 vite imam në fshatin këtu në Hëgësht. Por, që kanë marë pjesë dhe shumë hoxhëllarët e tjerë, kanë marë pjesë dhe shumë komandantë e tjerë. Gjanazimi me nostalgji dhe mall të pashuar kujton mesnatën e 25 qershorit të vitit 1944, kur Jati kishte marë armën dhe ishte njësë për kufi për mos të atakuar më. Mos e kom pa, hish, se në shkum të panis, a vladhi madhe ka pa, edhe bab gjyshi jem. Gjyshi. Po, ata janë dalën të këtë në fundë, ku janë ranë në dhe, e kam pru, edhe në kamiona në shku. Pi me i tepi ta që, në teres një kamiona në shku, në Ma të vjeru në për rajemnin. Prizren, mora? Prizren, po. Prizren një shku, edhe mas një 10 dite, shtu s'ka të qëndru ma shumë, edhe o dek, në eve në la, s'kemi guzu me shku. Në s'kemi guzu me shku. Do me thonë, plagoset në kik, po, dhe e ashtë... vazhdojnë e qojnë për Prizren. Për Prizren. Edhe në Prizren o dek, sot dhe adet vorin nuk ja dhip. Si kur fatet njerëzore gjasojnë njeri me tjetrin, ndonëse në vuajtje deri në ndërim të jetës ishte sfiduar i ati Tahir Latifit i cili kishte mbetur invalid, por jo edhe pa krenari që adheut ja kishte falë gjymtyrët, ndërsa ishte i respektuar nga bashkëfshatarët e ti. Edhe, karnotën e teri, jënë konë ështarën e marë për ështërjes, në 62 vitin e marë për ështërjes, se mi qunë 3 telegrama, isha jashtë të kasanës. Edhe ata, thamë, pa, shku në kasanë, edhe me dekë së lëshojnë. E, mas një 3-4 dite, më shumë kërë, edhe. Ta më një më hikë të në katon, po në kanë zoni këshi, ta të ka dekë baba. Në të venë më shumë kontë, i kisha shpinë edhe një 50 metra, më shumë kontë. Edhe shkova të shpia. Gjallë, unë su në gjeta, a përmështinë dhe e po. Gjurëmët e rezistencës janë të dukshme gjithandej brezit buz kufirit lindor ku rezistenca ishte bërë detyr, derisa apetitet shovene të hegemonisë serbe në mpetkun e partizanve të Titos përhapin shfrenim mbi çdo gjë shqiptare. Ndërsa, për mos të harruar, të rinjtë e kohës i kishin skicuar sulmet e slavopartizanve që në gjeneratat të bartët porosia që shqiptarët gjithnjë ishin detyruar të zhvillonin luftë mbrojtëse. Unë e falenderoj shumë Susin Halil Mshica që ka bo një punë si 14 vjeqar, aj që shë ka përjetu, aj që shë ka po, aj që shë kanë tregu njerëzit dhe për këtë luftë, për mes tri skicave, fillimin Veleglav, pastaj njifet këtu në Hëgësht edhe rrethin si lufta e parë, dhe më thonë lufta Veleglaves, pastaj njifet edhe lufta e dytë, kjo ma përgjakshme, por edhe falë aty në trimave, falë atyre heronjive, që ne ende, thash nuk e dim varë në shumicës tyre, jetojmë të lirë, por edhe mendoj të japim një kontribut vogël edhe në të ardhmen, me dokumentarën, me simpozium e shkencore, me shpalosje të arkivave komunale, shtetërore, po edhe të kalumes, mendoj se lajmë një bërgjë dvogël, sa do pak, që sot
ende i kemi gjall djemt e atyre dëshmorëve, ende i kemi edhe fatmirësisht tasht edhe disa rrug e mërtojnë në emër tyre, ende tasht, domethënë tash kohët e fundit janë bërë edhe lapidarët emrat e gjithë dëshmorëve të luftës kikes, po mendoj ende ka punë shumë, ende të hulumtojmë shumë, ende të gjurmojmë shumë, dhe mos të harrojmë, ose t'ja pregadisim gjëratave të reja, të mësojmë për këtë vend, sepse, po e tham, edhe një gja, nështa, nuk është me përmen, po si fmi, në shkollë, kemi mësu luftën e sutjeskës, luftën e nëretves, kemi mësu për bashkobuhen, po na luftën e kena pas këto afer, 1 kilometër e gjysë kufi, si fmi kur s'kemi mësu, ose kur s'kemi lexu në apel libra. E tham, sa do pak të shkruhet në apel libra ma shumë nga njerëz profesional? Natyrisht, edhe tash e kemi emrin e Hamdiut këtu për balë varrit tina, edhe jemi pikërisht në vendin ku vetë Mullaj Drizi ka pas ngrit edhe me i tepin me forcat e vetës, përse ai pak për para se të jetë komandant ka qenë imam në fshatin tonë. Kështu që na kemi përnderë që ai ka shërby këtu si imam, e kemi përnderë që ai ka qenë komandant i rezistencës shqiptare në këto anë. Kështu që na kemi përmburi atë edhe asnjëherë nuk e mohojmë një gjë të tillë. Me përfundimin e luftës së dytë botërore, luftëtarë të rezistencës kombëtare shqiptare mbetën në përmale, ndërsa regjimi slavo-komunist ateist dhe bashkëmendimtarët e tyre vazhduan të ndjekin pjesëtarët e rezistencës nacional-demokratike shqiptare gjithandej në malësin e Gallapit, e thonë pas sarsit e heronjve të kauzës kombëtare. Ka ndalë në përmale, ka një djetë ka pasë në si bojë që ka pasë, lartë që ka pasë, ka mosë. Ti ikën e përmarë. Do të thonë, halo e kishin atë ndjenjen që duhet të ruhet kauza kombëtare? Po. Kanë djekë dhe kanë sku me qatë në qatë i djekë. I kanë vra. Udba i kanë vra. Të paharora janë aktet makabre. E mbaj në mend, thonë fëmijët e vegjel të kohës, tash burra të shtyrë në moshtë të cilët thonë se kur i kishin rënë në gjurmë forcat sërbe Mullaj Idris Gjilanit, e kishin zënë dhe kishin sjellë në sheshin Hogoshtit, aty ku kishte shërbyer për 6 vjet imam fshati nga viti 1932 deri më 1938. Për fatë të keq, asnjëherë nuk u kthye më, ndërse ai kishin humbë edhe kufomën. Më nga ditë u konë shumë për parlamentari madhë, shumë. Dhe e janë nga ditë ku kam shë edhe s'u gjyrëshifsh. Dhe e janë shkojnë me thojë mësën, s'u lapsoj, s'u dhe që kanë mësë dritë vazni edhe një njëpë. Në gjyrëshifsh, shkitë. Urba e kam mësë, shkitë për urba. Kur e kanë në zonë në gjyrëshifsh, edhe e kanë sjellë këtu me një kalit bardhë, na ishëm në shkollë në vitin e parë apo në dytin, i në konë edhe në qëtë mësusat, në bënë në resht para shkollës vjetër në mes fshatit Hogosht, edhe aty e pritëm na, por në dytëroshim mësusat atër në dhe s'kemi ditë, edhe reshëm shëplak para shkollën në qendër këtu, edhe aty e zbritën edhe pështete për muri në usullëm zonësat rrëth atyit edhe e muren të në masanej, prapë e kanë marë edhe kanë hypë në kali edhe ku kanë që nuk e di, kryesore e masanej kemi ndigju se në Gjilan e kanë masakru, e kanë mytë, e kanë se qysh tek, nuk e di, kryesore e fjallë ti, edhe sot u kon njëri maj madhi për këtona ju. A i ka udhesh gjitha luftat e për në kitë. E di kur ishëm trina, shkojshëm me babën për dru, mërshëm Marofs, edhe më kalzëke që tu është Monrizi, që tu është Hututi, që tu është një istikom,
edhe pe kajt kanë gjuhën, pe asajone veleglave ku kanë gjuhën, edhe ka ra një stikam aty, po nuk i di se kush me emna kush kanë met aty. E kanë gjegë, o komni, se me pasë kom pa me komni, sa një të veri si dhubu më drasë, ato me sytë me që kom pa. Nuk po poli që komni. Qyshe pa të emrin aj? Muharrem, a? Po, Muharrem në Salit. Në drasa të mume, kom pa me thuma, në drasa të mume. Te pazari i gjojë, te pazari ku përbohë të shtas, ku ndre që këtë dhe sërbimin madhë. Ku ndre që këtë dhe sërbimin madhë. Për shkejt dhe sërbimin, për shkejt u së koni thë mume, në drasa. Dhe hujt ma i ka pa, dhe rek, me drasa i thë mume. Në drasa, njeri i thë mume me thuma në drasa. Që ato me zisa dy sfyë këmë po. Pa adhej, s'ka asfej. Ishte kjo bazament? Unë mendoj se edhe mëlla Idris Gjilani, edhe mëlla Lushin nga Topanica, që është vranë këtë luft, Kikës, edhe mëlla Veselin nga Vranovci, me talebet e ti, me nxansat e ti ka marë pjesë direkt kanal, edhe mëlla Hake Efendi, Sërmagjaj, edhe shumë hoxhëllare dhe shumë patriot tjerë, edhe shumë dëshmor tjerë, me shumë vullnet, me shumë trimni, kanë darë në bjeshka të lartë, po thamë, në atë kodrat të lartë, për me mbrojt shkurt atë dhejën, për me mbrojt vendin, për me mbrojt Kosovën. Për më shumë se gjysë më shekulli, aktet e trishta shfrenuse mbi popullatën shqiptare autoktone, posaçërisht mbi ata të cilët kauzën kombëtare dhe atë dashurinë e kishin në gjak, ishin të lloj-llojshme dhe të pashembullt nga sistemi slavo-komunisto-ateist-titist. Përkujtohen po dhe rrugët që ne emëruan e njerëz që përkujtojmë se qysh kanë niftuan edhe qysh janë vra, edhe sot t'i përkujtojmë e mos t'i harrojmë. Unë jam krenar që mbaj emrin e Etina, sepse ka qenë dëshmor i luftës Kikës, qysh në kohën e viteve të 44, atëherë. Jam i lumtur, tash që mbaja temën. Se unë na shumë pak e ngjohëm ai se ka qenë shumë i ri në atë kohë për vra. Edhe për atë edhe na veç e kena vazhdu emrin Atina me mbajt edhe mendoj se të ta qojmë edhe na deri në fund. Kur e ka nukë këto, kom kajt për babin të, kom kajt. Që pikëcimit kom kajt se që e prunën vësh që e sho për dhëtë. Pa. Personalitete si kolonel Fuad Gjafer Dibra, komandant i regjimentit të 4, i emruar komandant suprem i mbrojtjes së kufirit të Kosovës Lindore, kapiten Shefqet Bylykbashi, major Sahid Basha, toger John Martini, kapiten Nazim Sejda e shumë epror të tjerë të mbështetur nga mulla Idris Gjilani, Haki Efendi Sërmagjaj, mulla Veseli Vojnovcit, Mulla Ismaili e Mulla Mehmeti dhe gjitha ta që fituan pa vdeksin, pa anashkaluar dhe luftetar të tjerë që i shpëtuan hegemoni slavo-sërbë komuniste, ishin frymëzim për gjeneratat të reja që në vitin 1999 t'i kontribuojnë lirisë së adheut, ndërsa sheshëve, rrugve dhe institucioneve t'i vendosen emrat e dëshmorve dhe heronjve për të cilët institucionet e vendit i nderuan me mirënjohje, të cilat me mallëngjim pas sarsit e tyre i mbajnë në duar dhe fotografi në muret të shtëpive, ndërsa atyre të cilët ju dihet varri, familjarët thonë se e kanë më lehtë, me që mund t'i vizitojnë dhe t'i vendosin kurora me lule në këto themele të paluhatra të lirisa dheut.